Prej disa kohësh, teatri Poni ka zbuluar se është në një lidhje dashurie. Pak muaj pasi u nda nga ish konkurenti i përputhën, Beart Recepi, te anisi një romans të re. Tea nuk zbuloi shumë detaje rreth partnerit të saj. Më pas, ka postuar disa foto dhe video nga plazhi, për vëmendjen më të madhe. Në këtë album fotografik, e mori fotografia e fundit. Aty shfaqet një djalë me kapele në kokë dhe një gotë në dorë, teksa është i mbështetur në këmbën e Teas. Kjo e fundit është sigruar mirë që t'ja mbuloj portretin, duke mos dashur që të identifikoj të dashurin e saj. Tea Bukuroshja. Po fatlumi në enzer pak se në shqiptarët si popull jemi shumë kurioz. Ma duket se të dëllën lapet e asa që parashikon të fatin, ishuan një ndjekse, ish konkurentës e përputhën.